Kryeministri Sali Berisha është ndalur në qytetin e Shkodrës, në turin e tij Shqipëria po ndryshon, ku ka inauguruar përfundimin e disa veprave publike, kryesisht në infrastrukturën rrugore, si dhe ka bashkëbiseduar me qytetarë student të Universitetit Luiç Gurakuqi për çështje të ndryshme. Por gjithashtu në ndalesën Universitetin e Kryeqendrës së Veriut ai ka akuzuar dhe kundërshtarin e tij politik Edi Rama për censurim të lirisë dhe medias. Harrojnë edhe anën si një politika e lakuri që dhe përgjën e të botës. Harrojnë edhe anën. Harrojnë edhe anën. Si një njëri që të lëpë që zhëzunon kodin më të shejtë të njëri kodin e vdekjes dhe bënë më t'ingje për të shpalë të vërë të aksidenturit. Harrojnë dhe falja një këto. Mos e fali kur. Atë për është tirani. Të ngritë U mbrit pas 18 vitesh liri dhe numër të vota e 1478 për të mbajtur karrigën e tij. I ndigjoni gjitha mediat kur të kritikojnë Sali Berishën, sepse njeriu modern është njeri kritik dhe vetëm si t'il duhet ta pranojmë, sepse mendimi ndryshe është lokomotiv. I ndigjoni ato dhe kur shajnë pa kulturë, por i fikni ato kur censurojnë, sepse fikin vetë, valen dhe ekranin. Ish kryetari i tij për 15 vjet i cili deklaroi se mora me thojt pa prerë nga Parisi dhe bëra minister, dha një deklarat se si të nga media që i kontrolon, se si të nga media që i kontrolon, me lejë ndërtimi, me sheshe ndërtimi, me lista deputetësh, nuk guxuan të transmetojnë qoftë dhe një fjalë të vetme, pa çka se e din se ky vend ka 60 televizore dhe që s'mund vendosen kur censura. Shikoni sa primitiv. Imagjinoni sikur ai të ketë 5 apo 10 në dorë që të gjitha do t'i vendosë në censurë, do të përdhosë kulturën tonë të lirisë, vlerat e lirisë. Këto të dyja nuk do t'ja falni kurrë atij. I shoqëruar nga kryetarja e Kuvendit Topalli dhe deputetë të tjerë të këtij qyteti, kryeministri ka prerë shiritin e rrugës pedonale të qytetit Koli Dromeno, një investim i Ministrisë së Kulturës. Ka inauguruar rrugën Jeronim Derada dhe monumentin e kulturës Truma e Dugajve të Reja, investime në një vlerë totale për 114 milion lekësh. Dhe ndërsa ka inauguruar Bankën Italiane të Zhvillimit, kryeministri shigjetoi sërish Ramën, duke i quajtur si mbrojtës të dosjeve të komunizmit. Një hije po çarkon nëpër Shqipëri. Dhe kjo është hjeja e ati cili nuk ka alternativ tjetër vetëm shpalljen e të vdekurve nga aksidentet si të vrarë nga qeveria, nuk ka alternativ tjetër veç mbrojtjes së dosjeve për të mbrojtur arkivin e titut të metëm familjar. Shefi ekzekutivit ju drejtua sërish Ramës, tek sa inauguroi rrugën Jeronim Derada, kësaj radhe duke i bërë thirrje që në rolin e kryetarit të bashkisë të Tiranës të mos mbaj peng plani rregullues të kryeqytetit. Ky zotëri apo mister 15% si apo mister korrupsioni siç po e quajnë rëndom, ka kapur, ka ngërthyer planin urbanistik të kryeqytetit të mbarë shqiptarve, i kërkoi në mënyrën më të prerë të dorëzoj planin e përgjithshëm urbanistik të kryeqytetit. Plani i përgjithshëm urbanistik i kryeqytetit nuk është pron as plaçk e tij dhe kompanive të tij, por është pron e qytetarëve të Tiranës dhe mbarë shqiptarëve. Arsimi ishte një prej çështjeve të rëndësishme të trajtuara nga kryeministri në takimin me studentët e Luiç Gurakuqit, ku në ligjëratën e tij dhe garanci për investime thelbësore në këtë fushë. Gjithashtu në Shkodër, kryeministri Berisha u bëri thirrje qytetarëve që të aplikojnë pavonesa për pajisjen me dokumentat e rinj të identifikimit dhe që në qershor të votojnë të djathtën, duke përkrahur kështu alternativën e dur për arritje të mëtejshme.